Atëherë kemi dy fakte juridike të ndryshme në këtë rast. E para, Rama pretendon që ky nuk e ka pritur privatisht. Ky e ka pritur zyrtarisht në zyrë, i shefin e FBI-s, i cili ka qenë detyrë në atë moment. Përgjësia ka qenë e shefit FBI-s që nuk raporton në FBI dhe në Washington për takimin me Ramën. Që do të thotë, nuk është detyrimi Ramës njoftoi Washingtonin, është detyrë e kreut FBI-s të raportoj shefat e tyre. Kur ka takuar Ramën në kryeministri, nuk i kanë thënë unë kam ardhur këtu pa njoftuar Washingtonin. Ai ka ardhur duke u prezantuar si shefi i FBI-s. E dyta, në vendimin e gjykatës, nuk thuhet që këto para po jepen për shefin e opozitës. Në vendimin e gjykatës së Washingtonit deklarohet se ortaku i tij në biznes i ka vënë disa para të cilat do të ktheheshin përsëri nga McGonigal tek Neza dhe këto janë pjesë e biznesit që ata kryejnë. Pra duke qenë ortak me 25% në biznesin e tyre, ata kanë darë më shumë sesa 225.000 euro. 225.000 euro janë të padeklaruara. Pra ne nuk e dim, pra nuk në asnjë paragraf të vendimit të gjykatës nuk etiketohet burimi i parave, arsyet pse cilat janë dhënë ato. Edhe në akuzën e cilën është ka ndërtuar gjykata, McGonigal nuk akuzohet për korrupsion, po për fshehje të parash dhe për falsifikim dokumentash. Korrupsioni dhe mitmarrja janë një vepër tjetër penale, qoftë në Amerikë, qoftë në Shqipëri, dhe fshehja e parave është një detyrim dhe përgjegjësi penale përballë zyrës së taksave, zyrës së taksave dhe tatimeve. Pra, në deklarimin vjetor, McGonigal nuk ka bërë deklarimin e këtyre parave që ka marrë nga Neza. Pra mos i ngatrojmë gjërat. Është qartë. Duke u përpjekur që ta ngarkojmë më shumë, mund ta lehtësojmë dhe pa dashje e shfaqsojmë. Ajo që është përgjegjësi penale e Edi Ramës është që ka përdorur pushtetin e tij qoftë dhe pro-amerikanëve për të shmangur një kompani nga tenderi. Dhe më pas i ka kërkuar një favor privat kur ka shkuar në Washington, për çështjen e opozitës. Por kjo duhet parë. Tani çdo kush i cili do konstatonte që një parti politike financohet nga Moska, çdo kush do kërkonte informacion. Unë nuk mendoj se do kishte ndonjë kryeministër, qoftë do ishte Berisha në pushtet dhe do financoi PS-ja nga Putini apo LSI-ja apo çdo parti tjetër, pse nuk do merrte informacion.